është uniku sot. Dikur ishte fshati më i madh në Kosovë. Sot është qendra më e re komunale e shtetit të ri. Secila bjeshk, secili gur dhe secili lis e ka një historinë e vetë për unikun. Me do burra që i pat uniku, si pat Shkodra, as Selaniku. Këto ishin disa vargje të cilat u kënduan kohë pas kohë në përhistori, e u këndot edhe sot trimave unikas. Këto vargje ishin inspirim edhe i ekipit ton, që të flasim dhe të kujtojmë figurat të shquara të unikut, si që ishin Ali Bajraktari, Ali Salihu, Avdyl Hoxha e shumë të tjerë, të cilët lanë gjumë të pashlyra në historinë e unikut. Ndër shumë figura të ndritura të historisë sonë të lavdishme, është edhe Ali Bajraktari, bir i këtij vendi dhe kësaj toke, i unikut legjendar, larë me gjak në përshekuj për liri e pavarësi. Uniku ka pas, po foli për Ali Bajraktari, luftetar, shqiptar që ka luftu, sa i vetën faktikisht s'ka mund me bëhë kurrë gjë. Dhe më thonë, thimi mirë është me shumë shumë. Rustem Bajraktari, djali i Ali Bajraktarit, gjithë jetën e ti gjërmoj e hulumtoj vendodhin e eshtrave të të jatit dhe shumë burave tjerë unikas, të cilët ditën e fundit të jetës u morën nga kjo ndërtes, dikur burgizi për shumë shqiptar. Sot e 65 vite me parë u pushkatuan, por varët e tyre ende mungojnë. Atëherë une, kur më kalon baba im, si isha më i madhë se nipi im, nështë a kom qenë pile pakës më i vogël. Ky vend për mua është kujtimi më i dhimbshëm, për arsye se prej këti vendi ka dalë për sfund më herë i mat, i gjallë, edhe nuk është këthy ma, asë nuk dim për varrin e ti, asë nuk dim asë gjë për rrugën e fundit të jetës e ti. Sikur dikur moti të mbledhur rreth bajrakut, edhe sot nipa e stërnipa të unikas vetrima takohën në qendrën e fshatit, aty te kullat e rezistencës, e me nektarin e liris kujtojnë të kaluarën e lavdishme të unikut historik. Profesori i nderuar Rustem Bajraktari, i biri Ali Bajraktarit, së bashku me djemë nipat e Ali Salihut, Avdyl Hoxhës e shumë tjerëve nga uniku, takohen dhe shkëmbejn biseda rreth kësaj historie të ndritshme. Pa më dyshje, ndihen krenar për trimërit e tyre, e në të njëjtën kohë të ndrydhur në shpirt, për shkak se sot e 65 vite rresht nuk din asgjë për vendodhjen e eshtrave të prindërve
e gjyshërve të tyre. Është zërë për mi gjetë një lokalitet në trojët shqiptare, që ka një histori aqë matë pasur dhe aqë heroike, sa ka këtë tru. Në gjarjet jashtë zakonshme, personalitetet veçanta, e ato nuk bën me ilonë në arresë. Të gjithë tokë të ulur në njërën nga kafenet e fshatit, evokojnë kujtime për të kaluarën e lavdishme të këti vendi. Këmbehen kujtime e rrëfimet të parve për trimërit që kishin bërë djemë të Junikut në përbeteja të përgjakshme për mbrojtjen e tokave shqiptare, nën bajrakun e Ali Bajraktarit. Ali Bajraktari u lind me 10 qershor të vitit 1904 në Junik. Ishte nipi i Hysen Bajraktarit të dytë, i cili ishte figur e shquar në periudën e rilindjes sonë komptare. Ai kishte vetëm 6 vjetë kur Osman Lit për të dytën herë ja dëgjën kullën e gjyshit. Gjyshi i tij ishte një nga organizatorët e kuvendit të Junikut, që vuri kërkesat e para për pavarësi në majtë të vitit 1912. Në mes viteve 1915 e 1918, Aliu i mori mësimet e para në shkollën e parë shqipe që ishte hapur atë botë në Junik. Shkollë kjo, e cila mbijetoi vetëm deri në vitin 1918. Në periudhën e zonës neutrale të Junikut, ndonë se ishte i ri, ai u njoftua me shumë personalitetet të shquara. Kështu në janarin dhe shkurtin e vitit 1922, që ndroj në strehim në kullën e Idris Hoxhës së Batushës, bashk me Azem Galicen dhe Taf Hoxhën e Junikut. Që nga marsi vitit 1931 e deri në qershor të vitit 1942, Aleu ishte kryetari komunës e Junikut. Ali Bajraktari nuk po munë una. Aja kur buri vadosun për popin e vetë. Se ka kursyja jetën e vetë ish, vesh për popin. Aja ka qenë shumë vjetë për afer 10 vjetë kryetar komunën Junik. Ma nëjë ka qenë deputeti Shqiptin, parlamentin Shqiptarët e për shumë vjetë. Ma nëjë, Tiran ka qenë udhëtës strateg. Ky ka qenë një kohë në të kohë, që Karamo më ndigju për këtë nëve, edhe komandant për në projtin e kufinve, më nëjë të tokave shqiptare, sa të gjithë një moni zi, kohët italisa, si kështë pretendime, si kështë gjithmonë dhe i popullë të shqiptare. Ali Bajraktari ka u thesë me, jo cëllë me Junike me këtë rafsh që të ti vendit treve, vesh për rafsh duka gjinit komandanti mbrojtjes populore, për mbrojtjen e trojeve shqiptare, e të plafset gusinse të aty në vendeve, Ali Bajraktari o konë kryesori. Betejat më të repta ishin ato në plave guci, ku kreshnikët fitonin moral me thirjet si nuk i nëshojmë plav e guci, pashku e gjaku, denë zëngji. Mun vujtohet një herë, kër isha në zasë nga Junik, binte të pani në qandër të Junikut. Dhe atër kër binte të pani, dihej, duhesh në të mlidhesh një Junik, Junikasit, ata si mund të njëftojnë, të grumullohen në qandër, rrëth Ali Bajraktarit dhe aji u printe për në luftë. A ka luftu të gjithë për gjitha rrima, të gjitha forcave e regresive të cilat në një ndyrë, në një formë, në një tjetër, kanë dështru të kthehen edhe një janë Kosovë,
me përme bo gjelësit si kush ka të bo ma parë. Ja, i ka pas tëna. Me njës një duhet të më folë 3 satën i për ta. Po në përta e ali bërë ashtë ta vishë njona së mu së bërë për këpo, që ma të zotinë. Dhe që është mu. Që ma do me të këtë duhet të rëgjohë? Sa zotë bërë ashtë ori ma i zoti për në rrëtë kësohë, sa për duhet gjinjit, asë për këmë dy janë s'ka pasë. Moske ali bërë aktari, me bërë aktari vetë, me popëll vetë, e kështë la duhet. La vegu si ja. Po me mbrojtën e ti, i pështoj. A liberatore kënë komandonti i përgjithshëm i qetave mrojqët Kopilin. Shams Ferovicio kënë komandonti i venin. A liberatore të ka vazhdu luftën edhe ka marrë të këtajnë mërinë. Mërinë atë në Tërnagore. E ka nuk Kopilin të ura mërinë. Atërë kanë ngritë flamurën që atë... Ali Baraktari ka marrë pjesë një shumë ljuftërë. Dhe sigurisht se ata jë disë se kanë qenë të bidur se po bëjë ljuftë të drejtë. Vetë mja gjithë që ata i kanë zitë për të ljuftuar është Adhëu. Kosova, Liria, Demokratia e atë gjithë tjetër. Ata nuk kanë një shrutit të... luftojnë për tokat të cilat nuk u takojnë. Një malazez aty e kështë pas një djallë edhe një ljopë. E kështën pa marë djallin edhe ljopën e me prunë të aliberatari, do më thonë me qëllim me përshkatua. Ajo erdhe këm pa unë më sytë minë, tha qërto dhe qëra. Tha unë nuk jo marë me vrara për thmi këto. Nuk jam kriminel. Edhe për një randë me marë gjallin e ljopën ti, haqë kërë shpitonga. Edhe adha letën që zgudë kush me të kush. Ne me arë me mërojt popin, për qëtnikve, për që me bogrinin popullan, e ne. Aliu gëzon të simpatinë e gjithë shqiptarve, pa dalim feje. Bashk luftëtarët e ti më të ngusht ishin Shemsoferi, Demali Pozhari, Prek Cali, Sak Fazlia, Zhuk Haxhia, Mullazek Bërdyna, Haxhi Bajraktari i Vranocit, Mehmet Aga i Rashkocit, Mehmet Ag Berisha i Gjakovës, e të tjerë. Ka pas shumë dorë në këtë fshatë. Ako një respektushëm dhe sot përmenim, nas trici ishim, atëre përmenim sot. Erteshin, prej unikit a liberaktori. Aja konë i pari këti veni. U thirke si barak që të gjopo, nërë barak të unikit të thirke mërëndi. Ata ishte më një më tonë të jetës a shpi. U qënë bandat qëtnike, andena pej Novi Pazarit, Drazmelovici, Budaj Kolëshinit, Vuksan Gojkovici, Novica Popovici. Qetnikt. Edhe e mësyn plavën, me marë plavën në vështinë. A më kujtuat kër ka ardhë, a liberaktori i ka morë babën që ta, i ka morë kejtë që gjeneratë, për në Randovica, Randovica që shëteshin, i ka morë 30 saburra, i ka bashku edhe njësë për njëna. Nuk ka nërë do kohë kanë shku atje, me urën a liberaktori. Ishte trim, e pas vetës, kishte edhe shumë trima. Ndërta, edhe Ali Salihun e kuqve të Berishës, i cili ishte deri në fund i pandashëm dhe krah i djathtë i tij. Ali Salih, Ali Baraktorin kun një trup, dy shpirtha, shkaliune, e dhonë qartu. Për çdo rast, Ali në ka marrë shoqi, o kuaj çdo front me to. Me Ali Baraktorin. Ali në ta me ka pas shkatu. Krajnë e djafu, o ku furtumë marë Ali Salihu. Të mbash emrin e të madhit Ali Salihu është një nderë, është krenari, është privilegjë, por mbi të gjitha, unë konsideroj se është një përgjegjësi e madhe, sepse
të mbash emrin e figurës të madhe të kombit siç ka qenë Ali Salihu me ata shokë të vet, është me të vërtet një obligim i madh të cilin e mbajmë mbi supe. Unë i kum thonë këtij djalit, mi pasu në emrin Ali, flituroj, po me e ti qatë emrin, a kom keqa, se ko emrin Ali Salihu. Ishte kryesues i aksionit për pajtimin e gjaqeve, ku rreth vetës mblodhi burrat e mençur pleçnar. Themeloi gjukatën për pleçnimin dhe pajtimin e gjaqeve e ngatresave bashkë me Avdyl Hoxhën, Ali Salihun e Berishës, të cilën e quajtën Islihat. Ky organizim në atë periudhë luajti një rol të veçantë për rrjedhat e asaj kohe dhe për afrimin mes veti të familjeve të hasmuara. Gjushi kryesor a konë Juniki, drini kryesor a konë Juniki, burat e Juniki si ka pas kush. Abdyl Hoxha a konë gjushi supermë, a konë qështu baraktar. Ali baraktaris, Ali baraktar të janë konë baraktar të Junikit, komadon të vokshë kanë pasë dhe vokshën me veti, a? O konë për mrojtjet aty në vendeve për kretë rafsh duka gjinit. Edhe o konë antar i komitetit shqiptar në Tiranë, to si e diju në vetë. Edhe i kish pa thirë një herë djali i Ram Lutanit për me në gjoftë, kush jenë 4, po në vishë 2 pa i përmendi. I kish pa thirë në dasem, ku ko ka Lutanin në Kosovë, atje tash se di, nuk e di asune që më konë ndaj pe i Drenica, ku është, i thonë ata të vetë kure për cilin këton, se s'pe qaj gatë këto, i thonë që shubu në budalë i thirë ata pe atje i ti, shka të vytin ata, thot po ta që me në gjoft ata burra se jo konë një zonin. A një adit e gjoft, thot po dit a bolë, shka? Ku ti në Avdyl Hoxha me thonë ku shumë i meqëm, po thëjke Badi Hava, se ish koke meqme. Ku ti në Libaraktori me thonë ku shumë trim, po thëjke Badi Hava. E një herë ish konë një gjandarë në Serbi, Bislim Bajgori, anashta ja kini një zonin, edhe në lukë që papëllusht ka marë pjesë aji, qaj Bislim Bajgoria. E i kish pa thonë baraktarës, ma mush ku shsynin për trim të një një posteje, nuk më pëlqeja, thot marë bistim sa trimi o këtu, unë e ti jesim nej, të tanë janë i se përvojmë. I ditë të ishin 300 shpi një një, po të ashen bo dhe 3.000 në ashti. Ko kanë konë një kepër cili një qik aty në pritit krushqive, a i bistimi shkon kopil, që të mledhen aty mushet soba plët e hap të angarin. E hjek bumbënin, konë bumbën të Serbijës flegra, në shta i kini pa në herë dhe ju ato. E hap të angarin e ras bumbën në të angarë, vap, e tja hap sharafën për si, për ja qëtë. Dyrë të hojsh të atër të kris kështu i lederës, kërët e gjinë, s'ka delqin, pej tutë se po kallët bumbën, ja tha bëj këtë aty tak tak gjak i halkit. Alia dhe për volë qyrë, kine ka posi qyrë, bëj kaftë një adi, pëm do këtë si pja shohë, për volë tha qështu për pjetë, e ja këthej shpinën, kur dulen ton jashtë, e hapje, hojsh bumën të atë, kom kalzue, si ty s'ta bo kush nga të një nikë, s'ta bo në këtu. Në periudhen e vitit 1922, deri në nëntor të vitit 1924, ishte edhe deputet në qeverin provizore në Tiranë, si dhe shefi shtabit për mbrojtjen e kufive etnik në veri bashkë me Shemsoferin dhe Kapiten Rudin. Lav thështë se ka qenë orator i madhë, se cila fjallet ti është ngulit, mirë, në menin e zemën e se cilit. Këto e maj men. Gjithashtu më ka folë edhe për shumë të tjerë që kanë pas këte aftësi, një Kapiten Rudi më përmente gjithë një. Këto ka qenë atje dhe ushtria shqiptare, atër e asaj Shqipnisë, që ishim atër bashkë, Kosovë e Shqipni, e por e herë atër që u bashkumë. Edhe aty ka qenë një Kapiten Rudi që e përmentaj, edhe fjallë të ke, po të
o vllaznit e mi, ju ka thonë atyne, luftarve, po të grithni këtë tokë, të grvishni, do t'i gjëni të neqet të pushkve, të gjyshërve tuaj, që e kanë mbrojt këtë vend. Shtatori dhe tetori vitit 1944 mbahet mend për betejat të përgjakshme me forcat reakcionare çetnike të asaj kohe. Ndërto, edhe beteja e njohur, rezistenca e kullave në Junik. Në këtë kohë, këta burra e penguan një muaj të tërë, muajin tetor, bën luftë rezistente, derisa marrën fund hudhen edhe gjyllet topi për t'i zhduar shtëpit kulla të Junikut. Dhe në këtë moment u kallën 15 kulla të Junikut, të cilat edhe sot e kësaj dite kujtohen si kulla të rezistencës e madhe që bënë këta burra me bashkë vullnetarë. Kësaj lufte vullnetarë ju bashkë kanë gjitën edhe djemë të vullnetarë të Batushës, ndërsa në forcat e vullnetarëve kishte edhe nga vise tjera, jo vetëm të Junikut, ishte ndërta dhe Demali Pozhari, i cili me një ordi të vetën kishtarë një unik, diku afërsisht 800 forca të vullnetarëve kanë luftuar në këto beteje. Ku të folim për rezistencen, i pari ka qenë Ali Bajraktari që i ka qenë prisë për atë vebrim të periudhë. Me të fogjen, kuptohet edhe Ali Saliu, po dhe të shok të tjerë. Qaj rezistencë e tyne, ka qenë bukur e vështirë që su përmën t'ju asaj fuqie, por me qëndresin e tyne, jënë majtë ato kufi. Rezistenca e pa shoqe aty në burrave Paris Junikut të cilët kanë rezistue me të madhe në vitin 1924, posa që është me 15 tetor lufta marrëm që është bërë Junik për mbrojtjen e Junikut dhe mos lejimin e forcave komuniste për të dëpërtuar dhe për ta marrë Junikun. Fundi i vitit 1924 ishte i kopshëm për Junikasit. Në natën e mes 21 dhe 22 dhjetorit e vitit 1924, Ali Bajraktarin bashkë me shumë burra të shuar Junikas i arrestojnë për t'i burgosur më vonë në burgun famkeq të Oznës në rrugën e serbëve në Gjakov. Në vitit libri dhe 1945, para e pshuën, në më thënë, erdhen në Junik brigada e Bokës, e si da ishte formu për qetnikve. Edhe kinë se ishte jetë partizan, erdhen një Junik e bonë që e vranë, e prenë, jo vetëm Junik, po në këtë rafshë në duka gjini. Bondat qetnike dhe garda kuqe, ndërshan më kosha, ta që ishin andena, e kë Spasoj Gjakovicik, sekretari Oznës i shatere, Rankovici e këtë tenor, ta ju bashkan qitë në Ali Shukria, Vukësha Liqë, Alena, e ta kapën aksionin, në gjunë Ali Baraktarin të tëhtarisht, e në gjunë shumë qërë. Me 1945 në sene, kom gharë qitu rasisht, me e pa vlarë, që unë më konë në qitër vanë, me që me e pa vlarë, së vla me vla, ku e marrë më kanë thonë, lau, tha, me me tha, jem në përgodit e dishka se ka marrë një farë komisioni për me pa burgosnit. Sota mërmenja, sa vetjen konkret në qëtë objekt që jënë hi në qëtë burg? Alla shumë ka posë, pa sa ka posë. Ishin, edhe tha u thëshin e thyrshin me letër, nemen, këto o tha i thëshin që u deshu. I deshin të vesh një par bigjon me javleshin vesh edhe një par papuqet këshia. Kur është tarë tha i ka thonë, Ali Bajraktari e ka thyrë, tha i ka thonë këtu. Tha i tha që u pregatitur hiqiteshat. O që u po tha ka thonë.
ja ka nista, dikush e kish këtë kryet mra, pa tha, ka i këtë, dikush e kish unë që kryet e të nesket. Edhe për veti edhe për ato. I ka hjek të eshat, rap, rap, tha, ka këtë kryet, nuk u ka thunë pëse po koni. Dhe ta shka kini burra që për mërziti. Me dek, kem me dek si sot, 100 vjet me dek kem. E me dek duhet me dek kur ka thonë Zoti. E qysh ka thonë Zoti. E isha Allah në hretë që jem dhe mje veti. Durta, kush ma burë për atë derë dalë nuk është me shku asishti e kisa. Ka mbyt shqip ka kryje, ka thonë, jo ka unë Ali, që e jeti Ali Baraktarin, jo ka unë Ali Saliki, jo e ka duhet me Ali Baraktarin. Deshu Ali Baraktarin, i shkret, i rambet shpirti, po ato desh, e ka jek sahatin. Dhe ta erë, dhe të mësa përkishe pak ma shumë mish, e në ashti shkallat përshëtan, që ma që të sa ato shpia? Që që ki emnin ti, ata si i kanë marë, dhe të kom Ali, Ali Kushi thirësh, dhe të Ali Saliki. Ali Baraktari, kish pa tho, Alia jam, masa nej, i kom ra pishmën, si s'kom thojëm Ali Baraktari. Se me pa dit, po, kish a thonë, mi pështu këto më shkuve. Kish pa Ali Salit, nuk po kom se dërdert, veç e kem pas dy vorën, më do këtë babën, ati ko dy vorën një nikë, në qafës, të sekit. Në qafë të sekit, e ka vishim kom, në Gjakovë, më ishim e këndeshim dhe dohë për shpirt, e a këndeshim vorët. A na po shkojmë për na ditë djemë tunë ku i kemë asë neshnat. E kua, kua ishte e kopshme për ju likun, se se na shkuën burët vëtë birë. Nja, 20 burët vëtë birë që kishtë ju likun e kryme, Ali Baraktarin, Nandu Dozën, Ali Salihin, e shumë të tjerë të cilët ishen shtylla patriotike e ju likut historikë. Pas torturave dhe maltretimeve të rënda çnjerëzore, në janarin e ftohtë të vitit 1925, u likuiduan. Ali Bajraktari, Avdyl Hoxha, Ali Salih Kuqi, Taf Hoxha, Shyt Idriz Kasumi, Haç Krasniqi, Mus Maloku, Can Beqa, Gjem Isufi, Avdyl Brahimi, Ali Goçi dhe Januz Neziri. Asnjërit prej tyre, edhe sot, pas më tepër se 6 dekada, nuk u dihet varri. Shkrimtarët, skulptorët e piktorë të shumët u munduan që veprat më të çmuara artistike të tyre të jenë pikërisht këto figura. Sulejman Lokaj, ndër shumë veprat e ti prej pikture në atelene ti, vend të posaçëm i ka dhënë figurës së shquar të kombit, Ali Bajraktarit. Kjo që ka bëjë unë tani, nuk është vepër artistike. E një një bërgjë, që këto figura, ti si di, se di vetë si them, ti përkujtoj.
nga një fotografi e vogël ta bëj pak më të madhe. Të kënaqem edhe vetë, po edhe të tjerët që i shohin. Ne e kujtojmë sot, po gjeneratët e ashme do ta kujtojnë edhe më shumë. Rëndësia një adetari që vdes për liri, sot shkon koha, rritet edhe ma shumë, rritet. Edhe është, nuk thot fishta kot, ku shka vdek për adhe, a shka vdek, por ka le. Po ideja ty në shka me vdek kur, që kretë kë kom, një dit do tjeti bashkuar, se për ata dhe kanë dek, gjithë këta. Historia e vjetër që e lidhur ngushtë dhe inspirim për të gjithë djemt Junikas, pjesëtar të luftës së fundit të Kosovës, të cilët dëshmuan heroizëm të pashoq, duke sjell lirinë për Kosovën, e cila me vite e shekuj u pagua shumë shtrejt. Historia e vjetër dhe e re për Junikun, me gjithë sakrificat të shumta, bën që sot profesor Rustem Bajraktari, doktor Ali Kuqi, doktor Idris Hoxha e gjithë Junikasit të marrin frymë lirshëm në hijen e lapidarve të lirisë. Kurse emrat e kreshnikëve Junikas të kaliten në lapidaret e lavdisë dhe krenarisë së Junikut historikë.